nën kontrol territorin, përsa ko janë futur gjithë to armatime. Kur qeveria se ka pas Albin Kurti, për herë të parë, veriu i Kosovës ka filluar të hyjë nën kontrolin e qeverisë Prishtinës në kohën e qeverisë së Albin Kurtit tani. Kur qeveria e Kosovës, këto dy grupime i futin në listë të zezë, të gjithë ju gjojnë kurriz Albin Kurti, duke e shar, duke ofenduar, duke thënë ti ekstremist, po e qonë, po do të prishësh dialogun, të ngrupime politike, skepsis të shpallësh terroriste, etj. Koha tregoj që qeveria e Kosovës, Ministria e Brendshme e Kosovës, Shërbimi Sekret i Kosovës, Kryeministri i Kosovës pas kanë pas shumë të drejtë se çfarë janë këta. Pra, ta shpjegova se çfarë është Radojçiç. Radojçiç është drejt për drejt përfaqësuesi i Serbisë dhe qeverisë Serbisë në veriun e Kosovës, jo sot po prej 15-20 vitesh, është ai që ka kontrolluar veriun e Kosovës me të mira dhe me të këqija me dhunë, ka eliminuar fizikisht kundërshtarët e vet politik serb, pra jo të Kosovës, dhe ka tentuar me të bëjë një kryengritje të armatosur në veriun e Kosovës në mënyrë që veriun e Kosovës ta bosnjizoj dhe Kosova të kthehet një lloj tjetër Bosnie. Mirë, si ka mundësi që kanë hyrë gjithë këto armatime në veriun e Kosovës? Në veriun e Kosovës për 23-24 vitesh hyn armatime, karburante, cigare, etj. Dhe nuk i ka kontrolluar kush asnjëherë. Është herë e parë që policia e Kosovës gjatë këtij viti dhe gjatë së qeverisë është përpjekur t'i ndalojë. Tani të kujtohet historia e targave që merret, ç'është kjo punë që do bëj luftë për targa Albin Kurti etj. Nëse do të kishim patur vendosjen e targave, pra dhe kontrollin e targave në kufi, sot do ta qartësonim sakt kujt janë ato makina, kush i ka sjell, nga kanë hyrë dhe si janë zhdoganuar. Të kujtohet para disa muajve kur u morën peng policët? Po. Na u tha që i morën gjandarmeria. Tani mua më lindë drejta të pyes. Jo, nuk i ka marrë peng gjandarmeria. Ta kanë qenë këta banditë. Këta banditë edhe atë policin që vran para 3 ditësh, ata i nuk ka qenë polici forcave speciale. Forcat speciale të policisë së Kosovës nuk kanë qenë aty, kanë qenë tërhequra, kanë ardhur për 20 minuta. Ata ka qenë njëri ka qenë një polic patrulle dhe tjetri ka qenë një polic kufitar. Ai plagosur polic kufitar, ai vrari polic patrulle. Pra, këta bandit kanë prej muajsh, prej vitesh, kanë bërë në veriun e Kosovës pikërisht atë që kanë dashur duke e llogaritur një territor të krimit dhe një territor që do ta shkëpusin nga Kosova duke e mbajtur, duke përpjekur me dhunë të mbajnë Serbinë brenda Kosovës. Kaq e thjeshtë. Okej, okay.